Edhe çdo sen që e len me rrjedh vet, me konë organike vet, s'mundet me nalë kërkush. Unë e menoj që s'mundesh me nalë as ti, as unë, as kërkush. Një sen që të vjen, okej, unë të kom thonë, unë mund, nuk është interes i jemi me dalë une në çdo prime, Selini Gimbo Miri. Jo, si jemi. Selini Gimbo Miri. Miri Selini Gimbo. Mu hi s'më pëlqen kësa. As mu nuk pëlqen Gimbo. Edhe, për sa i përket pjesës që ki po më vetë mu që shmenën ti që do këna unë jashtë, unë mendoj që do është mirë, unë mendoj, s'po thonë që është ashtu, as nuk është, unë mendoj që mund është nuk del kontradiktori që po mendon ti se njerëzit na ninë edhe e din çka fulim na. Apo kupton? Dalin dikon shurca, dalin llafe çka fulim unë e ti. Apo den? Edhe Thuje, si që mendon thuje, thuje si që e mendon. Që si një? Unë nuk e kam easy, një që se ki as ti. Një si? Një që se ki edhe ti, se kam easy as unë. Që easy Pse? kam? Po më nuk e kam let që ashtu që se ki as ti. E, do të thonë se kena let as njënë. Pse? Se unë, knena, rri me ty tonë kuhën, edhe foli me ty sa nëse si foli me kërka. Po, sigur unë me ty. Po. Edhe kam muhabet shumë nice me ty edhe më pëlqen shumë kur jam me ty. Nina mirë, apo edhe. Kështu të jam vetë nina keq. Jo keq, po, që më thonë, s'nina full. Se, qashtu, e kam qashtu një njeri që ku të qona e këshyri ku është. A kupton? Jo që jam asi tipi që vi me të këshyri ti ku je ose diçka, po veç qashtu. E, okej. Tashti. E, nëse ti.